Pra rama sot. Pra po luam bukur. Në kancelaritë europiane. Okej. Okay. Po patë që po luam bukur. Un ka kamionj po ta them. D'accord. Po luan në mënyrë brillante. Në kancelaritë europiane rama sot ka këtë shenjë këtu. Ne pasysh te ato formularët pam. Check, po, check, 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 check. Tani këto do thoni po ç'vler kanë këto. Për njëri i cili do pushtetin siç e do rama. Pa fund. Okej. Okay. Të përjetshëm, derisa të ketë frymën gjallë. Pa tjetër që i duen, janë gjitha qek, këshu, qek, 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 unë këshu e shof. Mirë, dakord, janë të rezultat. Pra ndaj, pra ndaj unë them që gjithë shka ndryshon, në momentin që kulla i zili dimë shumë se unë, pa? Dhe shumë të tjerë, do më thotë, e gjitha kjo që po ndodh, kjo shfaqe që thamë, po ndodh thjesht se është një shfaqe dhe do ketë disa lëndime të vogla, dëme kolaterale të parancishme, apo dikush tjetër një lojtar më i madh që ne nuk e shohim ka vendosur që të rikthejë edhe një herë luftën e vërtetë në këtë rajon. Dhe në të momente, kulla, me sa më ka thënë të zonë e lirë, çdo të prende në ABC News, më ka thënë Çani në këtë momente, unë nuk shof, se njërës nuk e dinë akoma që janë të ABC. Çani, e, më ka thënë Çani, unë nuk shof, nuk më zhite teo, pa më nëse. Jo s'ka problem, jo. Çani, unë nuk shof, më ka thënë kulla që të ketë luft, të ketë luft totale. Se s'ka si kush me këtë bëj. Prit, po të kulla ndërkohë s'na ka mohuar 100%. Gatë deri në momentin do ketë disa dëme të vogla kolaterale. Kam thënë do ketë trazira po jo luftë. Po deri kur pra? Po sepse nuk mund të ketë luftë sepse Serbia është e rrethuar me vendet NATO-s. Dhe Serbia nuk ka luajt mend që të filloj prap luftë me NATO-n, se provoj një herë. Të marr një shembull që s'ka lidhje? Po. Direkte, po që ti e kupton shumë mirë se i zgjuar. Po. Ai që po ndodh prej 60 vjetësh sa ka më shumë, nuk e di, midis Izraelit dhe Palestinës. Është shembull komplet tjetër. Edhe një herë, të thash pa që nuk ka lidhje direkte, por gjithsesi, po të duam spekulojmë pak. Mund ta përdorim si argument. Është luftë apo nuk është luftë? Se asatjes është luftë. Është trazirë e përhetshme, por edhe atje është luftë. Pra është lëvizje permanente. Atje është një gjendje permanente e konfliktit. Konflikti duhet mbatur ndezur. Konflikt me nivel të ulët. Atëre, a pritet ndodh kjo në 50 ditë të ardhshme, nuk po themi në 100 ditë të ardhshme, ose në këtë shekull të jetë kjo situatë në këtë rajon midis Kosovës dhe Serbisë. Kjo është një analizë e gjatë. Po le ta projektojmë këtu ku ma që të të tjerë të ndrojmë se dy ajo që duhet të shpjegoj ty dhe publikut. Dhe Rama si po luan, sepse kjo është pyetja. Ja, tash ajo që do të shpjegoj. Jam dakord me ty që Rama po luan mirë dhe me mençuri për veten e vetëm, ha? Po se vini për veten luan këtu, edhe Kurti. E di se e zhri sondazhet Kurti në Kosovë. E di. I kam parë sot, po shkoj sot është 52% vetëm. Kurti që gjas në i quajnë si kështu si njëri që ka parime kështu. Kurti është lojtari pa parë. Po sigurisht sepse në politikë do luash dhe me parime dhe me rezultat. Kjo është arsye pse s'duan ta rrezojnë se kanë parë sondazhet gjithë. Çështja është që Serbia në 10 vitet e fundit, që kur ka ardhur Vučić në pushtet, fakt që e filluar edhe më përpara, ka bërë një politikë brillante me investimet e huaja. Dhe ka sjell gjithë interesin e kancelarive perëndimore tek Serbia ekonomike. Gjithë kompanitë më dhe multinacionale, europiane dhe jo vetëm europiane, janë vendosur edhe miqtan turq për shembull, kanë lidhje të forta me Shqipërinë dhe me Kosovën, po kapitalet kryesore kanë në Serbi, edhe Franca, edhe Italia, edhe Gjermania, dhe SBA-ja. Përveç Rusisë dhe Kinës që i kanë pasur historikisht, madje edhe në investime ushtarake. Pra, Serbia e ka lidhur në mënyrë të mençur karrocën e vendit të vet, drejt ka shkatruar ish oligarkët e Miloševićit, nga Karićet e disa tjerë, Mihajlovićit, edhe ka ardhur tek fakti që sot Serbia është i jep shumë oreks perëndimit, sidomos në kohë krize. Prandaj ata janë shumë të interesuar që ta kenë Serbinë nga kjo anë.